Sa ka ish kryeministri i vendit Edi Rama ka folur shkurt pas mbledhjes së sotme në kryesinë e Partisë Socialiste, e cila ka zyrtarizuar listën e kandidatëve të partisë së përzgjedhjet vendore të datës 30 qershor. Këtë e ka deklaruar vetë kryeministri Rama për gazetarët pas mbledhjes së kryesisë të Partisë Socialiste. Në përfundim të mbledhjes së kryesisë së Partisë Socialiste, kreu i kësaj force politike Edi Rama u shpreh se forca politike që drejton ka përfunduar zyrtarizimin e kandidatëve të 61 bashkive në vend. Edhe pse opozita sot ka paralajmëruar mbajtjen e protestës, përmes së cilës kërkon largimin e tij, Rama u shpreh vendosur se nuk do të ketë asnjë ndryshim të planeve të tij, e se së shpejti do të nis fushatën për zgjedhjet e 30 qershorit. Dhe siç e dini, sot kemi pasur mbledhjen kryesisë së Partisë Socialiste për miratuar kandidaturat për 61 bashkit, si dhe për të diskutuar për formimin e listave përfundimtare për këshillat e bashkive. Nesër, të gjithë të deleguarit sipas qarqeve do të jenë në qarkun përkatës për të shpallur kandidaturat e miratuara në prani të kandidatëve si dhe të grupeve drejtuese të fushatave elektorale, dhe më pas do të fillojmë fushatën për zgjedhjet e 30 qershor. Vendoset për bashkinë e Peqinit, zotë kryeministër, Vahasin? Kemi vendosur për të gjitha bashkit, janë disa detajet fundit që janë çështje qarqesh dhe s'ka asnjë problem, deleguarit kanë mandatin për t'i konkluduar që gjithë. Kaq? Ne bëjmë shumë mirë, edhe unë do bëjmë shumë mirë me. Fushat?